i kam dëgjuar me vëmendje prindrit kur kanë folur për fëmijën e tyre, sigurisht fëmijën e kanë pasur një problem të madh psikologjik dhe kanë folur dhe kanë treguar historinë dhe gjithmonë më kanë bërë një pyetje. Ku e kemi fajin ne? Kush është faji jonë? Dhe kur jam dalur dhe ju kam treguar se fëmija juaj, gabimi më i madh i jetës tij është që ai kanë ndënjur me djem nga 7, 8 deri 10 vjet më të mëdhenj se veten, të cilët e kanë çuar në rrugën e keqe dhe ai ka parë si një idhull përpara tyre, sepse ata janë shumë edhe më të zgjuar, më të rritur, më të realizuar. Po, më të fuqishëm për të keqen, se jo të realizuar. Dhe të dy prindrit në një gojë dhe nëna dhe babai më kanë thënë, "Wow, po ne këtë mendonim gjë të mirë." Që sepse po të rishme më të mdej, është koncepti pa, që ti do me thënë do të, do, je mirë, do të sepse mësosh është, nga më të rriturit. Sepse keshin frikë të vejtlit, që mund të futeshin moshatar të vejt, mund të futeshin në rrugën e keqe, dhe kemi menduar që shumë mirë që rime të rritur. Po pikërisht, këta të rritur e kishin futur fëmijën e tyra, jo vetëm të droga, jo vetëm tek grupajet, por edhe të kumari. Pra, kishtë arritur fëmija sa rezikonte të shisni shtëpin, pra shiko se ku e kishin futur fëmijën në një fazë të jashtëzakonshme, pse sa ata ishin shumë të mëdhenj se djali i tyre. Unë mendoj që suksesi i çdo adoleshenti është prindi i cili qëndron në kokën e tij dhe është prapavia. Unë e quaj prindi është prapavia një fëmije. Prindi mbetet gjithmonë prind, jo vetëm në adoleshencë, por në çfarëdo lloj moshe. Sado që të rritet fëmia, fëmia për prindin mbetet i vogël. Dhe gjithmonë fjala e nënës do ta mbyllja me këtë fjalë, që do t'ju drejtohesh adoleshentëve. Kur të mbyllni sytë edhe të qetësoni në krevat, mendoni një herë që ta mendoj dhe një herë fjalën e nënës. Mos ka ndonjë gjë të vërtetë nga gjitha ato që më tha. Pra nuk ka nën në botë që niset për t'i prishur punë fëmijës. Fëmija duhet ta dëgjoj dhe ta mendoj, por në gjakftotësi. Kur është trirë, në qetësi, ti mendoj dhe njëherë fjalët e nënës. Pra nëna më ka thënë që këtë nuk duhet ta bëj. Dhe të mundohet ta gjej atë ku mundet ta kapi anën pozitive të sinjalit që nëna ju ka dhënë. Kjo ishte një këshill për adoleshentët dhe për të rinjtë. Po një këshill për prindrit? Kurse për prindrit, në rastin se keni menduar që të rrisni fëmijë, duhet që t'ju përgjigjeni atyre në adoleshencë. Adoleshenca kërkon punë. Për të lindur një fëmijë është e thjeshtë, po për të arritur dhe edukuar fëmijën është pikërisht kjo faza më e vështirë për të cilin ne bëhemi shumë pishman, po jemi shumë vonë. Nuk e korrigjojmë dot më. Për çfarë kanë më tepër nevojë adoleshentët në stadin që janë, për t'i dëgjuar më shumë, për t'i mbështetur më shumë, për t'i korrigjuar me shumë kujdes, pasi janë në një fazë tranzitore dhe shpeshherë nuk të mirëkuptojnë siç duhet, sepse ndryshe të mirëkupton një fëmijë që është në një moshë madhore, që e ka prekur jetën më me këmbë në tokë, dhe ndryshe të mirëkupton një adoleshent i cili është duke fluturuar dhe duke thënë se unë do të sundoj botën, dhe ai e beson vërtet atë, sepse kemi qenë vërtet edhe ne të tillë dhe kemi ëndërruar një karrierë të suksesshme, një jetë shumë herë më të bukur se sa ajo që na është ofruar në një moshë madhore. Eri, unë do të ndalesha. Suksesi një prindi është ta dëgjoj fëmijën. Pra këtu është suksesi. Ne duhet të dëgjojmë shumë dhe të flasim pak. Duhet të dëgjojmë shumë. Ne nuk jemi mësuesët, po jemi prindrit që duhet ta durojmë fëmijën me ato huqet e tij e ta dëgjojmë sa më shumë. Pse duhet ta dëgjojmë? Sepse duhet ta njohim fëmijën tonë. Për ta njohur fëmijën, ne duhet ta dëgjojmë. Në rastin se nuk e dëgjojmë, flasim vetë, e mbështesim, pa e dëgjuar, ne gabojmë. Interesante kjo. Pra, e dham nga një mesazh, le të themi, qoftë për prindrit dhe qoftë për adoleshentët. E shpresojmë që kjo hapësirë le të ketë shërbyer për gjithë ata që po na ndjekin edhe që kanë dilemat e tyre, që kanë fëmijët adoleshent, edhe që shpeshherë mundohen pra që ti rrisin në atë inkubatorin, se kështu krijon prindi për fëmijën një inkubator, po do doja tani të ndalesha pak te gabimet.
a duhet të gabojmë njerë, sepse duke gabuar, kryojmë përvojnë në jetë, dhe cilat janë ato gabimet që du të kemi vërtet me rak që fëmijët tanë mos t'i bëjnë, sepse mund të lënë shënja në jetën e gjithkujt. E këtu hyn edhe roli protektiv, le të themi mbrojtës i prindit. Unë mendoj se gabimi është pjesë e jetës. Njeriu pa gabuar nuk ecën dot përpara. Jo vetëm për adoleshentin, por për çdo njeri në jetë. I rrezikshëm është faji. Pra, duhet të kuptojmë ç'është gabimi dhe çfarë është faji. Gabimi është ai që na bën ne për të mësuar nga jeta dhe për të nxjerrë mësime. Kam pasur një rast të një vajze e cila ishte ndarë nga i dashur i vet. Dhe bën një mesaj të shkurtur, 2 minuta e gjysëm, edhe jetë në rjetet sociale, se çfarë duhet të bëjmë ne, dhe si duhet të ndajemi nga ishi jonë, që ka marrë mbi 100 mijë klikime, dhe them pse. Sepse shumë vajza mendojnë që zgjidhja dhe mbështetja është nëna. Nuk po them që nuk është nëna, dhe i kam thënë edhe nënës, kur erdi, ti ke detyrën tënde, sepse ti e nëna ke detyrën tënde, edhe ti baba ke detyrën tënde. Por, a detyra kryesore për të larguar nga një ish dashuri, është asaj që është dashuruar. Pra, ne duhet të kuptojmë një gjë të rëndësishme, që ne nuk mund të jemi psikolog, por ne jemi prindi, jemi nëna. Ne nuk mund të bëjmë rolin e nënës kur jemi babaj. Pra e thoni që vendimet në njëherë duhet i marrë vetë fëmija. Vetë fëmija dhe është shumë e rëndësishme në situata, po ju drejtojmë tashi të gjithë prinderve, në të gjitha situata duhet i drejtojmë i psikologut. Fëmija me psikologu fletë lirëshëm, tregon, si kur mos bëjmë asnjë gjë, një nga seancat më të mrekullueshme është të flasim, të tregojmë dhe të mos mbyllemi në vetë vete. Pra të shprehemi. Shumë herë tek unë kanë ardhur dhe kanë folur dhe minutat kanë kaluar dhe ka kaluar një orë gjysmë dhe kanë thënë të lutem mos e mbyll. Dua vetëm të flas. Sepse kanë pasur shumë të tregojnë, kanë qenë shumë të mbushur dhe nuk kanë pasur kur t'ia tregojnë. Pra, shpesh herë kur jemi të martuar edhe e kam një porosi nga babai im. Ishin u martova edhe më thot një ditë babi, dëgjo, ulu këtu do t'i t'jap një porosi dhe mbaj e mend gjithmonë. Ishte një nga porosit më të bukura të jetës. Ti në shtëpinë tënde mund të kesh debate për probleme të ndryshme, sepse kjo është dieta. Familje, bravo. Por ama, ti nuk do vish tek ne edhe të na thuash. Ma bëri kështu, s'ma bëri kështu, e lagu e derdhi, nuk e hëngri gjellën e të tjera. Pra çdo lloj debati, çdo lloj. Po, sepse kur ti ikën, ne themi, wow, që njeri të liki pas kemi dhe vajzës. E shkatroj nga nervat. Dhe, ama, në rastin se ti ke një problem serioz, dije që kjo derë është e hapur dhe është shtëpia jote, ku ti linde, u rrite dhe u edukove dhe u bre kjo që është. Edhe në këtë moment e kujtoj dhe përlotem. Pse? Sepse ishin fjalët të cilat të japi një kurajo të madhe për të qenë një grua e sukseshme. Pra, sido që të ndodhi, dera e babat, shumë nëna dhe shumë babalar, e kanë martuar vajzën e tyre, e kanë shitur. Dhe te kun kanë ardhur vajza që kanë thënë, nuk kam ku të kthehem, nuk më pranon më familja, se më thot vetë e mora. Pra, shikoni, se sa e rëndësishme është mbështetja. Edhe një burë, në rastin se ne nuk na mbështet familja, ai do të thot, po ty s'të donën ajote, e tila e ti. Pra, mbështetja e familjes është arma më e fuqishme, ama jo, të vemi gjithmonë tek prindrit, edhe të themi edhe budallaliqe, të jetës të cilat janë pjesë e jetës, sepse kështu ne kemi shkatruar veten tonë, sepse edhe prindi duke ardhur vajza ime të më thotë që nuk bën punët, vdiqa, u lodha, nuk ma ngri drekë, nuk pra ma bëri këtë. Edhe unë krijoj një ide që ky person, bravo, nuk e do më vajzën time, sepse unë se kam gjë. Po, zëndrin, e drejt. Bravo. Atere, unë mendoj që ky po i bën keq vajzës time. Pra, të qenit të kujdesshëm në jetën tonë, në edukimin e fëmijëve tonë, na bëjnë dhe ne të lumtur.
Shumë interesante dhe një këshillë e vyer, le të themi, që edhe të për loti të kujtoj babain tënd. Po. E kot nuk thonë që prindrit edhe kur ikin nga kjo botë nuk ikin kur sepse mbeten me porositë e tyre me porositë e tyre në zemrën e çdo fëmije, pra. Duke qëndruar pikë